Mirë do të shkojmë menjëherë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Klojda Gjuzi në Durrës sepse i është vendosur tritol një banese në lagjen 4 të qytetit. Po Klojda, detajet më tejshme për ngjarjen. Të përshëndes, në fakt është regjistruar një shpërtim i fuqishëm në lagjë numër 4 të qytetit, ashtu si kundër dhe ju e raportuat. Unë më mendalisht jam stacionuar në ngjarje, aty ku ka forcat shumë të atë policisë. Këta të fundit, në fakt, kam bërë edhe një njoftim për media, duke shpjeguar se rreth orës 19:55 është vendosur tritol në banesën në pronësi të Ilir Koçiles, i cili më herët e kemi raportuar në Jurin Zolbenja, është autori i vrasjes me thik të Halil Kokës, një ngjarje e regjistruar po në lagjë numër 4 të qytetit të Durrësit disa ditë më parë. Sot kemi këtë ngjarje tjetër që ka të bëjë pikërisht me vendosjen e një sasie të konsiderueshme tritoli në banesën e tij, në cilën nuk për fatmir nuk ka pasur njerin, për rrjedhoi nuk kemi edhe personat apo viktima. Dëmet shumë të materiale janë regjistruar në automjetet e parkuara përreth, por përveç dëmeve materiale, fatmirësisht nuk ka pasur dëme në njerëz. Ilir Koçila është momentalisht në burg, është i arrestuar për veprën penale të vrasjes, pasi më herët sikundër e thash vrau me mjet prerës thik Ilir ndjes Halil Kokën për sipas dyshime paraprake për çështje për motive të dobta dhe çështjet e borxheve ndërmjet tyre, pasi të dy janë emra të njohur për policinë e Durrësit si të përfshir në trafikun e lëndëve narkotike. Nuk dihet nëse kjo vendosje tritoli ka lidhje me ngjarjen e raportuar më herët, pra me vrasjen që ai ka bërë kundrejt Halil Kokës, megjithatë më tepër detaje sigurisht do të mësohen. Po, Klojda, banesa ndodhet në një zonë të banuar, është disi e futur, është në periferi të qytetit, pra për dikë që nuk e një Durrësi, është lagja 4, por lagja 4 ka pasur qytetarë që lëviznin, ka biznese për rreth, ka kafe, apo sepse ka ndodhur në një orë të dinamike të mbrëmjes, në orën 19:55 minuta sipas policisë, çka do të thotë që është një orë ku ka familjar, ka njerëz që dalin, ka njerëz që mbyllin punën, pra si është, ku është e pozicioni, si është vendngjarja? Vendngjarja në fakt është në qendër të Durrësit, unë sigurisht thash në fakt shpërthimi është ndier mjaftueshëm dhe ka shqetësuar të gjithë këtë zonë përreth, pasi me sa duket nuk kemi ende një sasi konkrete, por ka qenë një sasi e konsiderueshme, por edhe shpërthimi është ndier shumë, por për fat mirë nuk ka pasur përreth banor apo qytetar. Ka markete të vogla rreth banesës, ka dyqane të vogla, ka kafene ku mund të ketë pasur dhe kalimtar të rastit, apo është disi e futur banesa? Jo. Është banesa është në këto pamje të drejtë për drejtë, pra që unë po ju mundsoj, mund ta shohni fare thjesht, është në një blok pallatesh, ka pasur përreth automjete shumë të parkuara, ju mund ta ndiqni edhe pamjet e drejtë për drejta. E si rrjedhoi ka pasur edhe dëmtime në automjete, por për fat mirë nuk ka biznese të paktën në këtë hapësirë ku ka vepruar shpërthimi dhe për rrjedhoi nuk ka pasur asnjë lënduar apo dëme në bizneset përreth. Ende nuk është bërë një bilanc nëse kemi të bëjmë me dëme në apartamentet e tjera të këtij pallati. Megjithatë, sigurisht e thash, është një ngjarje që ka vetëm pak minuta që është regjistruar, e si rrjedhoi edhe detajet janë disi të pakta, përveç sigurisht detajet kryesorë që ka të bëjë me personin në banesën e cilit është vendosur lënda plasëse. Kjo nuk dihet nëse kemi të bëjmë me një paralajmërim që ka lidhje me përfshirjen e tij në trafikun e lëndëve narkotike apo që mund të ketë bëjë lidhje të drejtë për drejtë me përfshirjen e tij në vrasjen e fundit të bërë nga ana e tij për Halil Kokën. Familjarët kanë qenë në banesë me informacionin paraprak që ke. Familjarët e Ilir Koçiles kanë qenë në banesë apo ka qenë banesa e boshatisur? Pra ka, nuk ka pasur asnjë në momentin e shpërthimit dhe nuk banoi në fakt, askush nuk banon atë, ka qenë vetëm banesa e Ilir Koçiles, i cili momentalisht është në burg, e si rrjedhoi nuk ka pasur asnjë person të lënduar dhe asnjë person tjetër në banesë. Gjithsesi, referuar asaj që policia njofton nëpërmjet një njoftimi zyrtar, ajo na ka bërë të ditur vetëm se është vendosur lënda plasëse në pjesën e jashtme të dritares së banesës së shtetasit Ilir Koçiles.
Koçila. Megjithatë, në hapësirën tjetër nuk mund ta shuajmë në këtë pamje, por në anën tjetër të pallateve ka kamera sigurie, është një kamerë sigurie që do të sekuestrohet sigurisht nga grupi hetimor për të mundur të zbulojë personin që shihet në për të zbuluar skenarin e ngjarjes. Autorët që kanë qenë e qartë. Mirë, faleminderit shumë Klojda, isha me Klojda Gjuzi në këtë lidhje të drejtë për drejtë.